Ekspertët financiar bëjnë thirrje që qeveria të shohë mundësitë që të vendosë një rregull fiskal, përndryshe situata ekonomike në Shqipëri do të vijojë të mbetet njësoj. Shkakun kryesor të evazionit fiskal ata e gjejnë te kisha administrimi nga ana e strukturave që mbledhin taksat. Teknikisht janë tatime që duhet mbledhen më lehtë. Që 47% e konsumit në Shqipëri nuk tatohet. Ajo që këtë vit ka qenë e re në historinë e mbledhjes së taksave, është çështja e rënies së datimit mbi vlerën e shtuar. Rritja e taksave në sektor të ndryshëm duhet të shoqërohet patjetër me të ardhurat më të mëdha, si pasojë rritjes së çmimit, dhe meqense TVSH-ja mblidhet si përqindje, rrjedhimisht duhet të siguronte të ardhurat e larta. Për ta ky fenomen është një evazion i pastër. Pra ne duhet të jemi të rrjeshëm që dhe këtë duhet ta marrim, mendoj unë, si mesazh që mos realizimi vjen nga mos administrimi si duhet. Ndryshimet e 2014, pavarësisht se tentonin mirë administrimin, lan disa hapësira dhe krijuan disa favore që më shumë kanë sjell humbjet. Shqipëria mbledh tatimet dhe taksa afërsisht 40% më pak se vendet e tjera të rajonit ose rreth 700-800 milion euro në vit më pak. E gjendur në këtë situatë, qeveria duhet menjëherë të marrë masa për shkurtimin e shpenzimeve në buxhet. Kjo do të rëndojë në kurisë të qytetarëve. Nëse kjo prirje e mos realizimit vazhdon deri në fund vitit, vetëm që duruaj tregusin e deficitit duhet të shpenzojë 300 milionë më pak, që do të thotë që qeveria do gjejë një mënyrë ku ti shkurtoj këto 300 milionë, sepse FMN-ja nuk e nënshkroi, nëse mund të themi, atë draftin e kësaj të ri të financimit. Qytetarët jo vetëm që paguajnë mallin duke shtuar çmimin fundor të tij dhe taksat, por këto të ardhurat nuk shpenzohen për ta, por futen në xhepat e inspektorëve të korruptuar dhe bizneseve. Në total, performanca e të dy administratave është e dobët, ndryshe nga plani ambicioz që u vendos fillimisht për mbledhjen e 450 milion dollarëve më shumë në buxhet. Sikur të mos mjaftonin të gjitha këto, buxheti i shtetit paguan çdo vit afro 4.5 milion dollar kompanisë Crown Agent për rritjen e performancës së të ardhurave doganore.